studio, në pjesën e fundit programit do kemi mundësinë për të ndjekur live disa aplikime të jogës që do i zhvilloj Klodi apo Dori e ndat, kush do i bëj ushtrime? Okej, po i zhvilloj unë. Dakor. Vendosemi tek këndi tjetër i studios, Dori. Po. Shkojmë menjëherë aty, ne do të ndjekim këtu, do të vëzhgojmë e do shohim edhe të na i shpjegosh. Moment, çdo hap të ushtrimeve që do zhvilloj, që do realizoj në studio. Dhe kemi disa ushtrime specifike, vlen për t'u theksuar, ushtrime për shembull Dori për të larguar kështu stresin. Ushtrime për të larguar stresin janë të gjitha përkuljet përpara. Dakor, e fillojmë? Okej. Çdo lloj përkulje përpara, edhe në kam, një përkulje përpara mund të jetë kjo. Zbus pak gjunjët, rrotullo legenin dhe zbres poshtë dhe qëndroj. Nuk qëndroj shumë sepse mund të më mirë në mendë kur qohem sipër. Kështu që qëndroj pak, ngrihem lart dhe rikthehem poshtë. Një pozicion tjetër që më ul stres. Po, flasim nga kamera, kjo që pa problem të ndjekim. Nga kamera. Një pozicion tjetër që mund më uli stresin është pozicioni ulur me këmbët përpara. Ky në yoga quhet pozicioni breshkës. Përkulem, relaksoj shpatullat, relaksoj qafën, lëshoj kokën të bjerit dhe qëndroj këtu. Jam pozicioni statike dhe pasive, pozicioni që unë dua të qëndroj gjatë, mbi 5 minuta. Këtu nuk e kam problemi se kur do ngrihem do mbirem mend, se dhe po më morë mend, shtrihem, nuk do më ndodhi asgjë, nuk ka asnjë lloj rreziku. Pra, të gjitha pozicionet me përkulje përpara. Efekt tjetër? Ushtrime thamë për gjumin, për përmirësuar për gjumin. Pozicione që në ndihmojnë gjumin, edhe unë vetë duat që të flesë shpejt dhe ndonjëherë nuk më zë gjumi, se jam plot me energji. Një pozicion që mua më ndihmojnë personalisht është pozicioni fëmije, se është këj pozicioni këtu. Më shtes barkun të kofshët, përkulem për para, relaksoj qafën, lëshoj kokën të bjeri, relaksoj krahët dhe shpatullat dhe qëndroj. Qëndroj duke marrë frymë thellë. Sa më shumë marrë frymë thellë dhe nxjerr nga dalë, aq më shumë do qetësohet dhe mendja. E pastaj ngrihem lart, mund ta bëj këtë në krevat. Dhe më njëherë, ngrihem lart, shtrihem. Sa mund ta bëjmë para gjumit, Dori? Po, para gjumit. Ky është shumë i mirë. Për sa kohë? Edhe ky gjatë. Tani, mund të ketë njerës që nuk arrin do të ullën të këthembrat, mund të bikë te. Edhe të përkullën për para dhe të qëndrojë. Më faldaj. Edhe të marë frim thejat. Po, edhe mund të shtojnë një diqka? Po. Ose të kyqet, kur është Dori, vendos për shamull jastekun, të kyqet e këmve, edhe shtrijet, ose diqka, ose një peshqir, ose të gjunjë. Jastek, me mbështes këtu, ose e mbështes të gjunjët. Mbrapa gjunjëve, varet ku e ka ngurtësin. Ato që unë edhe do shtoja për shumull për gjumin, janë ushtrimet e qafës. Sepse tensionet që ne akumulojmë gjithë ditës, shkojnë dhe kontraktojnë qafën. Dhe nga momenti që ti ke qafën e kontraktuar, oksigeni në drejtim të trurit, është i minimalizuar. Pra, janë shumë të rëndësishme ushtrimet e qafës, sytë e mbyllur, duke i sinkronizuar me frymarrjen, por njerëzit e nisin direkt nga ky rrotullim këtu. Si mund bëhet sakt, si në mënyrë më saktë? Ushtrimi më i saktë i qafës, pra edhe ato që punojnë në zyrë, duhet të fillojnë me shtrirjet, palosjet përpara, harkimet pas, por harkimet pas jo kështu. Sepse shkon dhe domethënë ngrohen tek pjesa e cervikales. Ti në harkimet pas, ti thjesht duhet bësh një zjatim gushës. Mobilizon qafën. Pra, bën disa përsëritje, duke e bërësu për para dhe pas, pas taj fillon me përthyrjet laterale, përthyrjet laterale janë lëshimi i duarve, ose mund qëndrosh statik në këtë lojforme, pas taj fillon me torsionet, torsionet shkojnë dhe mobilizojnë vertebret, janë ushtrimet më të mira të ruazave, dhe në fund ti mund të bësh një rotullim të plot. Dhe ku bën rotullimin e plot, sigurohu që ti esh në krevat, se rezikon të bjesh do më thëmi. Po, dhjo, ke një këpun të gjumi atë dhe të hapa, i ka të përpërë. Po, që e se të këndoj unë, po. E zgjithem. Oke, pashtë të vlej. Dori, kemi një ushtrim të fundit, se jemi në minutë e fundit. Po, tani, për aparatin tretës, do shtoja. Po, shumë rëndësishme.
një ushtrim shumë i thjesht, edhe ky mund të jetë një ushtrim, se unë po krijoj presion tek barku dhe marr frym duke zbritur me diafragmën. Kjo është e rëndësishme. Një ushtrim tjetër që mund të shtoj, vendos duart grusht poshtë në fund të barku dhe ku mbarojnë kofshët, zbres poshtë, i mbaj duart grusht, relaksoj bryllat dhe shpatullat, relaksoj qafën dhe bëj disa frymarrje. Super pozicion për aparatin tretës, një pozicion tjetër, fantastik, është një përdredhje, shumë e thjeshtë. Këta mund t'a bëj kushdo tek shtëpia duke parë televizor, duke parë këtë emisionin. Rrotullohem sa për të përqafuar gjurin dhe kofshën, vendos dorën tjetër mbrapa, qëndroj drejt dhe marr frymë me bark. Tani, ç'a ndodh tek shumica e praktikuesve, që këtë gjurin mund mos ta mbaj dot të përthyer e shtri. Ky është varianti më i thjeshtë. Përqafoj dhe marr frymë me bark dhe bëj nga ana tjetër. Dori, faleminderit shumë për këtë ushtrime që realizove sot me ne në studio për jogën. Shumë kënaqësi. Kështu kemi ardhur në fund të programit për sot. Lodi, faleminderit edhe ty për këtë program kaq të bukur që na mëson kaq shumë për jogën dhe nesër shpresoj që të bashkohen sa më shumë, sa më shumë të vinë. Un kam një mesazh të fundit për ditën e nesërme, pra nesër që është ky event është free, është falas, pra gjithkush mund të marrë pjesë, nuk një limit moshe apo gjinie, ku ta di. Është shumë rëndësishme që nesër të vinë me stomakun bosh, që do të thotë minimalisht, pra aktiviteti do të fillojë në orën 6, duhet të kenë ngrënë në orën 1, maksimumi në 2. Dhe njësh do thonë, bo, si mund të rrim me stomakun bosh? E jam me stomakun bosh dhe unë do të mbush stomakun me ushqim, me energji dhe mendjen me gjithë shka tjetë. Interesante, pra... Mund të themi që përfitojnë të drekën. Bo, drekën të darkën. Gjithçka, çfarë nuk do gjejnë aty. Interesante. Faleminderit Ergesta, faleminderit Dorian, faleminderit Klodi, që jemi nesër. Faleminderit juve, mirupafshim. Namaste.